بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بنيش أشتريش نعم سويته مراسم هيئة الجامع المدقاق استوانا سلا نعلم بنبينا عليه الصلاة والسلام والسلام. سيجيبنا نعم عبيد المغفرات ادوار عشر ومزدار يباب الرحمة. سلطة هو الله نعم بيوم تماشيه وسعنا لتا حمد الله بسم البرتين فالدريم لذي لابريم كتاب المقام الله نفعل الدرم بيت القادين دين فعل رحمة بدرجة المقام صلوات السلام وشنديد يشير سلام محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فميلستي شوقتي من باب بيت معمد عليه الصلاة والسلام دوار الشباب بسم الله شبكة دين أجري رواء الشباب المخاطر يمين التلابين في البيت براء وتقسيل الابتنين في رمضان يتوش بيوم بيغامري عليه الصلاة والسلام حقا سميسي في برانك دين أميسي ونبوة تبوة رمضان أميسي رمضان حقا عليه الصلاة والسلام ومعك بيئة يلا شو بيغامري عليه الصلاة والسلام أكادات من الكرسي Thank you.
ideje të Isa a.s. Si ka qenë ajo umet, çfarë ka dhënë, çfarë bereqeti i ka dhënë. Por Allahu, edhe atë që ka qenë për para, e ka qenë për umetin e madh. Edhe për Muhamedit a.s. që të bëhet pejgamberi i Putit, por edhe për umetin e madh. Edhe gjithashtu Allahu ka thënë se çka do t'i ofrojë umetit të madh. Dhe gjithashtu ju ka treguar se çfarë vlere do t'i ofrojë Muhamedit a.s. Mi për përhitë Muhamedit a.s. dhe përhitë të Kurani, Allah që në shëllë dhe neve në ka përë u meti bajtoqë. E shtash, Allah u pra ju ka forë dhe për nga merve, edhe u meti e qira për ne. Në hadin, 124.000, Kurani së të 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 Allah ka përë 5 personë. Më thënë një të arta jo për sëri këtu është mafi. Por e poni me këtë që film të ashtonë dhe të ashtëpikon se të i cim është bashkë të kohën i këto. Allah për këtë ka punë edhe ma herë që për të regu ati. Këtë me për nga mërë. Edhe për këtë për nga mërë dhe pesën dhe qonë, unë në pasë. Edhe kjo më bronë. Aje është Nuhi, Ibrahimi, Musa, Isa dhe Mali. E po prafë shqipë të njëra gjithë. Këtë të të vetë, mësë shumë të Allah unë kurane përmenë Musën a.s. Në rëzje përmenë Musën a.s. Por Allah unë atë regonë kurane në sëmëtë në Nisa, në sëmëtë në Nisa, se ja ka dhenë një privilegjë, një dronë Allah unë, Musës a.s. Për që ka dhenë, përmet të klima. Këllam ka bonë Musa në Allah. Nështë, kërë të gjemë e të shkitë të kurat, edhe në hadithet e pejgamberit, se Musa ka bonë djallë më Allah, dhe edhe në du në Allah. Së bonë Allah. Me bisedu më Allah, në ka më në moqë. Dhe kjo në që është ku të dojnë e këzimi, pra, se në këmë jashtë të temë. Sot, atër Allah kërë jepë në tërë Musës a.s. Dhe po, këna Allah, Musa i thotë shumë. Në hadithë. Në të sotë, mu ma ke bo një tërë bakë. Tërë i tashë, a e ke ndërru të të kërë, si kur ke ndërru mu tashë në këtë rasë. Allah ju përgjithë. A o Musa, tërë i tashë, asë nuk e këmë të rrugë, si kur këmë të rrugë të ashtë. Ama, e bje pas të e një me, që do të ndërëj bashkë se të ndërëj të ishtë. A dhe gjëme të ashtë si me të pameni, këtë fjallë që bërë piqë për Ramazani dhe bërë piqë për i tarë, ku të dojnë e kundë të iksa. Allah që ka i thotë të ashtë mundë, a ne kërë dhe gjëme po këna më Allah shumë për në bërë. Që ka i thotë? O Musa, tash unë kur ti bisedoj me ti, edhe pse bëj djarë me ti, dhe mjetë meje dhe teje që ndrënë 70.000 vetë, jo të përte kësa të njofë, për qëmë nuk do të nashash një kërë tja shëtëritarës e me një përte. Asa është asë një përte, një përte. Nuk o të bëjë me përte kësa të njofës, se ne ka për truni, se qëka janë ato përte të avonë. 70.000 përë, a thëtë, ku të të agjeroj e momenti më amet, do t'ju zbërën këtila, do t'ju dhohën fuzë, une në kohën i këtani, une në kohën i këtani, që ato 70.000 përë dhe t'i lërgojë. Gjeme tash si u me të Muhamedit dhe sa nga dojnë Allah dhe shfar privilegjë nga ka. Pa unë të t'i nërgojnë kërë një këtari të të shëtë një përde dhe të t'i e pakër për me të Muhamed për hirë të agjërimin e dhe thë do t'ja përdojnë të gjërë. E këtë tjarë për e do gjërë dhe dhe pëse të pakë i mundun të ashtë një vojtë e për partë të Muhamedit për këtë me pegamerë në ma shumë për me të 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 të
Ça c'est pour le mettre en Mohamed. C'est un adjoint, donc il a fait un chant du père, le corps, le victoire, donc il a parlé de tout le corps. La terre, pour être déjà que nous avons dit ça, il a fait un chant. Ah, si vous dites ça, vous mettez en Mohamed. Moussa est capable de dire. Il prévient les gens, vous le lancez, il cache pas au libre. Capaz de cumprir, capaz de ser do mal, ou por o médico, ele do mal, ele está com o médico, há a simbolista ao médico com a médica. E aí que sim, que já está, depois também, de quem, para se deixar de gol, com o vitório, depois de cima de fechar, depois dos pequenos de cima de fechar. Praticamente, a primeira de cima, se um montão está escrito em Mahadi, é de Maieta por agora, aí que sim, que a fome pega a médica, união que é do união, de união e de união tinta. Zimi i kësaj dunjohës që është vetë mund të Ramazoni dhe në koni vëtari dhe përjetojnë dhe dhe gje bashkë me familje tona Allah isha dhe në mërë të gjithi ajo në kohën i vëtari Allah isha dhe mërë tona të të rëndë dhe zimi qirë dhe bashkë ka thëmë Muhammedi dhe të rëndë ku do të atakurë Allah isha dhe përjit Ramazoni dhe në këndë Allah bashkë i vëtari ta përpërdojnë një dhe të rëndë dhe të rëndë Gje o këtë një morar, që nuk e finuar nga ushe në pësë Roma, ju parendojnë për njëri dhe respektin që ima bërë, qita është edhe afozin, afozin azmetin, dhe e këshime që amë të një që marë të një mërë. Që në këtë muaj të përkua të Ramazanit, bom i se vetarë që në bëjmë edhe maminë në gjëllarë, qita është edhe që marë të një këtë rebarë se në mesin tonë, ka unitet, ka pashim, ka dërshim një edhe në mesin në gjëllarë, Lusim Allah që për një kësarë në mund të rahmetit në datë në mëshirojë, se rahmet nëse marë të shqipën të më të shqipën dhe në shurim. Rahmet të më thëmë të shqipën. E dhe në shurim të shqipën në datë të shqipën në mëjësitarë, i në shqipën të vitit. Se dhe për vititit për nga mëjësitarë, e gjemat, rahmet. Gjemat të më të pashurë, të më rritikum, për rrita Allah, ati ka سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لله الفاتحة اللهم فالندرن që Allahu ja mundsoj hoxhës nderuar pjesës sonte mesit ton, pra është në gjatë hoxha imam i fshatit Gurmo dhe është një prej imamave më të ri i cili band e band në punën e vetë ashtu si duhet. Allahu inshallah ne ban dhe i dhash sukses në punë, i dhash shëndet dhe të mira, dhe për fjallët që kulli Allahu inshallah shpërblem me të mira të njohës dhe të kretit, edhe juve Allahu ju ndërohët me të mira të njohës dhe të kretit, velhamdulillahi rabbil alamin el-fatihah.